Ishtë dashur i këthyem, sepse erdi edhe koha e qajt. E këtë herë në studia kam ftu edhe njërin prej antareve të grupit Aurora, një grupi cili gjithmonë nga ka siel hite dhe gjithmonë nga ka siel këngët në mënyrën më originale që din mi bo ata. E sot me mua në studio është Naz Nisfi, ishtë Anazi. Mirë se edhe Anazi. Mirë se gjithë falë. Si e, më spore me të pyqë që kena detna. Për mirë se ardhje. Falë mirë shumë. Është krasi, sidomos me ambientin e qajt, është, sinqerisht është një ambient shumë i mirë. A konsumon qajnë vetë? Po, por e pijë kështu bile qajnë rusë, më kohën ashtu. Të më lejë biskus, po konkretisht qajnë rusë, më kohën ashtu. Ka ko që nuk ju kemi pas, po flasë për veti personalisht, më i më thunë ashtë tani vetë, që prej herës fundit kërë jemi taku në emision sa kur kemi qenë. Kurse, sot ju solli edhe Emira. Ju solli edhe videoklipi i ri. Që është fakt. Të folim një herë për videoklipin, për këngën në fundit, po mendoj para fundit, Melin, që e keni realizu. Tregom sa ka pas sukses Meli edhe për këngën, se nuk kemi fol as për Melin. Okej, faleminderit. Tu posë farasysh realitetin dhe njohin e ligjeve, se kjo është në kontakt dhe paralele mes realitetit dhe njohin e ligjeve, kisha dosh me fokusu të fakti që rruga mirë është rrugë e fështirë, edhe normalisht nëse ti përdorë si këngëtar tri elemente që kisha mi karakterisu, për shembol, originalitetin, nën të etikën dhe nën tre pjesën tjetër vlerën artistike. O shumë fështirë të me posë një sukses të madhë, ashtë ma te për në hopin e parë fillestarë. Sepse këtë e dim që klikimet e mëroja për shumë të bëndë të kë grupët, pa do është mi paragjiku, po vetëm të flasë një realitet për të respektu të vërtetën. Klikimet e mëroja bëndë ato videoklipe për shumë që nështë atë nuk është konga qa që mirë, po klipi është shumë jështë. Kurse grupi Aurora ato nuk i praktikon. Ne respektojmë etikën e muzikës tonë, kuptohet. Originalitetin po ashtu, që do të thotë muzikën moderne, po flasim muzikën tradicionale, po flasim muzikën moderne. Muzika moderne është shumë vështirë me realizuar një këngë që është e mirë, po që është një njëjtë kod origjinale. Sepse na kritë dim, jo kritë dim, po ata që din, të më thonë, na duhet me ditë që me producenta ndërkombëtar nuk mund të mos shtyë asunë, asyë dhe as kërkush, sepse jemi një këngë dhe ato shumë thjesht, bila i nash të shonja për zime me kjo të vogë, të po pak me sens të mund, a i qëtë pilojës. Dhe të thotë muzikën moderne të sumënësh, sumënësh mi ushit me ndërkombëtarve. Kështu që nëse ti e përdorë që originalitetin në frymën e muzikës moderne, ti e të ushtyë me ndërkombëtarë. Sepse shumica këngë moderne, pa paragjykime, të flasë me një shumicë, duke mos i precizu se cilë janë ata, sepse se cilë e dinë cilë janë ata, në fundi fundit e dinë se cilë për vetën, me ata, kur të shtyesh me një këngëtar shqiptar, ti vjen që po shtyesh me një këngëtar ndërkombëtar. Kjo është shumë vështirë, kurse sa i përket suksesit, ne jemi të kënaqshëm me këto rezultate. Ne e dimë se rruga e mirë është rruga e vështirë, dhe na po mundohemi me praktiku rrugën e mirë, kështu që na konkretisht me një modesti, ne jemi të kënaqshëm me rezultatin. A ndodhë mos më rëndë njëherë dakord me Yllin, edhe më pas mos marrveshje gjatë investimit kërku diçka tjetër e Ylli ke diçka tjetër? Faleminderit. Është shumë interesant harmonitë me Yllin i kena jashtë zakonisht shumë të mira, sepse fundi fundit pa një qeverisje të branshme të mirë nuk mund të pas asë qeverisje e jashtë me sukses. Kështu që harmonit i kemi shumë të mira, nuk e konsideroj, thëmë kështu publikisht, por edhe individualisht e thëmë se nuk kam asë një merit une, dhe nuk ka asë një merit Ylli. Qëtë merit edhe gjithë sukses i takon në realitet Zotit, ne vetëm e ekspozojmë ato që ka kriju si nga ka dhuru dhe ne vetëm e lansojmë ato. Gjithë e dim se tashme pjesë e grupit juj nuk është edhe Albani. Po. Ko gjatë. Më interesan një ditë raportet me juve cilat janë. Dhe më thëna, e keni raportet që shurur akoma edhe pse nuk është Albani pjesë e grupit juj? Po, jo të më Albani, por grupi Aurora si fillim ka qenë për shemë 4-5, ma ndekë artu reduktu të risa ka artë 2. Ashtu që shë edhe ka fillu prej me edhe prej jullit. Ne me gjithë ata cilë të kanë qenë pjesë e grupit Aurora, ne kemi respekt dhe kemi raportet të mira. Por normalisht tash takimet duke me qenë shpesht, tash kurse që kanë qenë përpore, sepse tash është edhe në këtjet dinamike, është edhe një emulacion i punës që cilin në atakon do tëtë për realizimin e projekte, ose për me shku në një vend, këtë junë, kështu që takimet duke me qenë tasoj për masë si që kanë qenë, po respekt e egzistë. Ndarë se me e kaftu? Ndarë se po, më kaftu, po, kaftu, falendore, edhe një vësështë dhe publikisht i auroj edhe pëse ja ku moru kështu, për mes. Të forim pak edhe për këngën cila të ka sjellë sot këtu,
Si quhet kënga për videoklip, për tekst, për muzikë, për krejt kushu për kujdese, pasaj Po, edhe do ta lansojmë. balada është një këngë balad, është interesant se si kjo balada më pëlqen se është vetëm vokal dhe gitarë. Është një lloj balada të cilat mund të pëlqejnë sepse kjo është e përshtatshme kur je tu para se merr me flight ose në rrugtime tu dosh me mone rrugtime dhe të pak me relaksu veten. Mund të më vërtetu edhe audienca Për sepse gjithë se kjo kaloni tekst e doshërës muzikë e doshëra, atë relaksona që të sot edhe është këngaj. interesant sepse kënga pikërisht ka titullin edhe Melendoj. Edhe është punu, është E. teksti i këngës normal, teksti dhe muzika është grupi Aurora. Teksti është punu me një lloj strategjie psikologjike, pse e them kështu, sepse me një tekst caktuar, nëse përdoret fabula konkrete, ku t'ia tregon audiencës një fabulë, një ngjarje konkrete, kjo do të thotë çfarë barazimi arrin me nxirr, arrin me nxirr barazimin që gjithë njerëzit nuk e kanë përjetuar çfarë fabulën tonë. Kështu që suni prek. Esenca është që mbrana e balotës mjau prek pikat e përbashkëta. Për shembull, kur dikush lëndoi, nuk e prek i gjinis, nuk është mundosh mik gjinis sepse do shmir edhe gjinia femërore, gjinia maskullore për me spiritualizuese, për me jetësu atë balat, kështu që na mundohemi pikat për gjithshme mi prek balatat në pak tekst. Unë me vrejtë të po audiencëa që i ka shumë pak tekst, vetëm me vetëm që mi au personalizu audiencës balatën, që kur e dëgjënë ai, mi duk që vërtet aty na ju ka kushtua në realitet jo. Videoklipi sot me radhësht. Kjo është i 23-ti me radhë, dhe më thonë është, si që thashtë, tekst e muzika grupi Aurora, Kenton Studio është orkestrim, dhe më thonë, jo orkestrimi, po shpos produksioni, kurse Erblin Lezi është një gitarist i Shëlqyshëm, Shokjo, është Egzoni dhe Rinori që e kanë punu të të regjin e Skotit, kurse për butikë është Stylingu Stop, dhe më thonë butiku Stop për Stylingu, dhe më që është për kujtes, kjo është realisht është një loj stafi unë të një nga punoj. A për këdhe se gjithmonë për veshën e juja, apo vetëm tek videoklipi full? Jo, në fund në realitet ne i falenderojmë edhe sinqerisht atë këtu se ka dhe shqitë dhe të mirë aty ta mund përlojnë tonë se qysh nga veshme, ndim komat aty prej spotit të fujse mi hame, për vitit 2012 ne vazhdimisht konsertë të më thoni i përdojnë teshat e putikës sotë. Tregom cila prej këngëve, ty pas parasysh i keni të shumta, e kënon ose e nin ma me qef ose ti e dën qatë këngën tone. Para se ti përgjigjesh në këtë pyetje, ne do thotë grupi Aurora e dim që këngët tona nuk janë këngët më të mira. Dikush mund të më thonë se po flas me modesti. Ne kemi këngët asaj kemi të përmasave të tilla, nuk Keni janë pas këngët, ka po nuk janë shovelen. këngët më të mira, po as tentojmë që mos kemi edhe këngët më të këqija. Let ekziston në fund i fund let ekziston i mesi sepse mesi është edhe mesi i art via media, kurse kënga personalisht mua që më pëlqen e kam shumë vështirë për me identifikuar do të thotë se cilën këngë do të thotë kisha për me precizuar sepse në karrierën tonë ka pas sukses për gjitha këngë ka pas sukses më Largjetia dhe Lele Kaçorele, po mua personalisht Lele Kaçorele nuk është nuk bën pjesë në shijen tëm. Ajo që bën pjesë në shijen tëm është Angel Lim një me gitarë, po ashtu të më thonë disa palodat thjeshta që janë, po që më pëlqejnë mua është një me gitarë titullohet Angel M, Largjetia më pëlqen. Është vështirë më ndoa sinqerisht sepse kur je kompozitor edhe autor në një mënyrë jo tashmë po si krahasime banale, si më thon si fëmijët e ki vështirë më ndoa. Jo si fëmijët, po si diçka personale tonë, sepse kjo bëhet me lindje, sepse as unë asyllës kemi shkollë të kryme të muzikës, por kemi lindshmëri, do të thon kemi fundi. Është kisha më një përgjigje sakt konkrete se cila sakt po vetëm anuat që është ngjyllim largëtia që më pëlqen kështu. A është ndonjë Edhe kjo është këngë unë. e juja që i është kushtu dikujt? Pyll ka domit, po pikërisht, është nga Gjakova, të thonë, fakt, ka qenë nga Gjakova, e ndjerë të thotë. Po aty është përdore a strategji që nuk është përmen mërëna baladës, emri dhe mbjemri, se se mandej nuk ish mjë dok njerëzë që është me personalizu, dhe më thonë, por t'i kur thu largë, jetë se cili për njerëzë e ka dikon largë. Këtu është strategjia që i pëlqen konga se prek me një pjesë, a e ka dikon lartë, mas ne a i let më tonë vetë, i s'kino ullë tash me gazu rrugën e notit, a i të tash gjithon vetë notit, në kështu. Ideja kujt ka qenë për mja kushtu ju pas kongen? Se ke Po, di që pa të bërë shumë bujtë ma dhe unë atër kom qenë në mosh ma e re edhe... sinqerisht, si, besoni po flasht, sinqerisht nuk pëm kujtuot të realisht, kujtë sakt ka qenë ideja, e ti se formusi i grupit, themelusi i grupit, kum qenë une, kurse ai që kanë gjithë e amë në grupit ka qenë yllë. Të më thonë kjo këto më kujtohen, kurse sakt se kush ka qenë iniciator, një akushtu ka do me nuk më kujtohen, shu që. Këto është ajë super një përgjigje konkrete.
Tekstet kur i shkruanim, a bazoni me diçka që ju ka ndodhur realisht, apo me ndonjë histori dikujt tjetër, apo ku qysh frymzoheni për me shkruani tekstin e ditë që ju bëni shumë shpesh videoklipe sjellni edhe shumë shpesh këngë dhe normal që të vinë tru për me menu, për me shkru edhe për me sjell diçka që ai pëlqen as i pëlqen publikut. Fakt. Para edhe këtu kisha dashur me specifiku se ne mundohemi që t'i kushtojmë nësi kreativitetit ose lloj-llojshmërisë diversitetit të ngjarjeve, për shembull të këngëve. Nëse krahason Leka Sorelli me këngën Amaneti ose me Largeti ose me këto me gitare, janë disa këngë që ndallojnë nga pjesa tjetër më të madhe. Kjo bëhet për arsye vetëm e vetëm me ik monotonisë, sepse nëse ti sjell para audiencës balada ose vetëm këngë një kohë, dikur bëhesh monoton dhe nuk je interesant. Shumë interesant je para audiencës nëse ti sjell role të reja. Për shembull te një balad ose dikur keqshmi ose balada dikur ketë janë domethënë role që i dallojnë nga pjesa tjetrës, e ajo që na frymzon është normalisht se pas pak më herët e përdor e thash që është lindshmëria. Kur je i lindur me një fush, mandej ti me shumë lehtësi ato e lanson. Gjë që nuk është merita e jote, absolutisht, dhe këtë a thëmë publikisht që nuk është merita e me, po e bën ti me shumë lehtësi se që e ki dhun ti, që kriju si ta ka dhuru, dhe ti mandej ato e ekspozon. Kështu që kjo është, nuk ka diçka në farë filozofie që me pon ti kjo kërkuat, kështu po ti frymëzosh, për shembull, rast konkret, jetu ne me një grup shoqe, aty zhvillohet një ngjarje dhe aty të frymëzon diçka, dhe mas ne këthej kështë shpia, e që ndisë, se po dihune. Pse nuk jeni mu pjesë e festivaleve? Pse nuk po shojnë në asë një festival? Festivalet janë të mira, por festivalet njëkosisht janë edhe jo të mira. Dhe kjo nuk kupton relativitetin që nuk kupton kur gjë tek njeri nuk është krejt barë ose kur gjë tek njeri nuk është krejt si. Për arsye se nëse je pjesë e festivaleve, je pjesë e garave, jo të drejta. Je pjesë e garave ku ti, dhe më thonë... Po thu që të ne nuk është pa gjë e drejt? Pa dosh me para gjiku të tjerë, sepse fundi fundit asë nëzmi sfisha nuk është krejt i barë. Dhe që t'jom realist, e jam e është përpishnja që të ndërtej vetën në mënyrë më të mirë të barë të mundshme. Po ajo që ka rëndësi është që festivalet janë të mira për këngëtarët e ri, që dojnë mu promovu. Dhe pse nuk janë të mira, ta shpa dashmi përdorë këto padrejtësi, se këto po dijen që janë padrejta, shumë njësa për festivalet. Ato bile aty s'kisha dashmi është në një komend, se ato e një për partnësijet moje që na i kemi hasjat karierës tona, moj kemi shu plok, është edhe një diçka që nuk është e mirë, se momenti që ti e pjesë e festivalet, ti bosh dikur monoton, që dikur shto fit festival. Hinë qdo vetë në garë, shtrot pyjtja, a më nështë ti me zonë qdo vetë venë në porën festivalit, për gjithja është ju. Dhe nëse ti e zamë qdo vetë venë në porën festivalit, që kishë me qenë shumë absurde, a më në të keme qenë e mirë, pra kjo është e pa mundur, sepse gjema sot një konktorë në trojnë një kishëtorë se mbutë që faqë dhe i mirë qdo festival e zavane në porë. Pa di këtë kush mund me thonë, po s'ka rëndësi me zonë vane në porë, me rëndësi pjesë marë, saj me rëndësi më të shku konga, po ketë omen, a nëse na pina vazhdi me shqaj, di burë kjo qaj bëhet bajatë. Të me thonë, festivali, strategia me e mirë është derisa konktorit të bënë emrin, është pjesë marë e sa ma shumë në evenimente ndryshme, për shumë festivali, pjesë në venet ndryshme. Momenti që një konktore bënë një lej emri, qasa e njojnë disa njerë, sepse kejtë sumin dhe njoftë, mas mirë strategia është murujtë. Mos me dojmë u shkenzu shumë, u konsumu në festivali, sepse në festivali dhe një konktor me një kongë që pëllore, se dhe njerë si thujnë, ka murë kjo pjesë, ja bejt dëpë, ta ju ka një mirë, po ta shkala. Kjo është esenca. Vi pak qenë se të ftohë dhe të regom, a vë taku në qojnë, që të kina qi? Të fejmë realitetit qojnë. Qojnë është shumë i gëmë, shumë i gëtë, kështë që i falem dhe rëjë për qojnë. Dë bëft mirë. Të këthejmë, talojë më anësh pak muzikën, këthejmë pak të jetë a juj private. Po. Sa tu si juj? Unë e të thotë, jam i martu, e kam edhe një vajzë, quhet Tona, shumë e bukur, do më thonë, është e mirë, e këndshme. Sa vjet i ka? Është, do më thonë, ka hi për 2 vjet. Gjithat mirë atë, më të manës, edhe pse unë për herë të parë. Falënderoj shumë. Po, dhe gjoj që ki edhe një vajzë. Po, falënderoj shumë, nuk i këmë bua këto publike, sepse, adë, konsideroj që ajo është pjesë e në personale, kom të shkirë më atoj me e me mbetë personale, në kom të shkirë shumë me hop jetë në personale, para tjerë për me bo buja, po diqka, apo për mu përforë, s'ka për mu përforë, sepse njëri thjeshtë, jesë jo nësi kërët njësirë. Kështu që është diqka që është dalën, në zmi sfishta, atër kur ka qenë pa martumë, kështë dalën edhe sot, sepse njëri me përvoj, e shë vetën që është pak më ndryshë. Si jeni si bashkëshatë?
Emja është edhe si bashkëshort, edhe si njeri, edhe si personalitet është që ta ndërtoj veten mas mirë të mundshme, duke ditë ato që nuk jam perfekt, po jo për me arsye tu këto kur të bëj gabim apo ti çka më thon se jam perfekt, jo këtë letër njoftim. Po që të përpiqesh na të jemi mirë, sepse fundi i fundit është një fjalë, një formulë që ka shumë rëndësi. Pa ndërtu një njeri vetveten, s'mund të ndërtu as familje të mira, as atë lemo, as shoqëri, as shtet. Kështu që po mundohem me punën me veten tëm, që me frenu kafshën e brendshme, sepse çdo njeri për mendimin tim ka kafshën e brendshme, kështu që çat kafshën të më frenu, çat zemrimin, hidhërimin, të më frenu me urtësu, me zbut, kaq. A je si burë gjelës? Po mendoj që mendoj që të zhvija mirë është të këndshme. Po, jo të prume. Po, që që ka të prumë është të dëmshme, kështu që nëse unë i pi sa çdo çaj është të dëmshme, por ti me çaj këndshëm është mirë. Do me ditë diçka tjetër për sa e përdori internetin edhe a nuk ka bo internetin si varësim? Po, me të thënë drejtën, për shembull, në kuadër të internetit, Facebook-un nuk kam personalisht, nuk kam shumë qasje në internet, sepse në Facebook-i nuk e posedoj. Ndina maj qetë, se tash është një mjik për baljeve, sepse ato dine edhe me të lodhë shumë. Fundi fund nëse ti merë 4 orë ose 5 orë, ti më rrana që t'yre 4-5 orëve, ti më nëshme t'i shka tjetër me qenë kreativ. Për këtë arsye është pak i rrezikshëm. Edhe nuk u merë shumë kohë interneti, për më thamë, sepse s'kam qasje shumë. Unë po e shoh që veç po ma bojnë me dije që jemi edhe në 5 minutat e fundit ku i kemi rezervu edhe për videoklipin më të rrit juje. Tregom naz mos kom haru diçka me vetë ose diçka që kishe pas qef me shtu. Unë në namën tëm personal dhe namër të grupit Aurora, ju falenderoj juve, ju përkësoj për emisionin, ju falenderoj që stafin e First Channel-it, do më thonë që stafin First Channel-it ju të shëroj jetë të mbarë dhe që të mirat. Kështu që sa i përket aso e ke arru, biseda ka jetë, ka vazhdu shumë mirë, kështu që jemi knasë. Jemi knasë, si kalove? Fenomenal, mirë shumë. Falem dhe i shumë. Falem dhe i shumë atë jo. Mi që dashur ka që kishtë dhe biseda jo në menazin, e ne do të ndjekim dhe videoklipin e fundit të tyre dhe do të takohemi sërish së bashku pas pak.